Gledaš šta to, Branda? Na viti neka ljum ka pozgađašom? Posko se... Ju ka dalj pak pidore s kod duka tam. Koš mi botu? Tom. Loj i gjenete sa? Hajde, shkojmë edhe tek një tjetër që është i fundit për sot, të e pas para sysh që pas kem pas qa me diskutuar dhe ne të koha lo shumë lojme po minutoza. Kështu e kemi Diona në dhe Arjonin. Diona e lë përfundimisht shtëpinë e Big Brother pas krejt që ka ndodhe me motërën, takimin me motërën, kërkesën e saj që me lën shtëpinë pasi që babaj saj tashmë është i shtrirë në spital, publiku nuk e ka besu, ka pas reagime nga motra e Dionës një të nkodhë nga familje Arjonit, nuk e ke besu, po e thumë. Jo, forma që është dollën në vetje të që shëndrojë parcolejt ata ja, me shkrimi edhe që është fokusaj ke Diona, që është fokusaj ke Diona kështo me këqyrë, do më thonë letren, edhe ledzaj ke me vëmendje, edhe ato në vesh që i ka thonë në gjuhën norvegjeze, se nuk është që njerëz i zdi norvegjesht, edhe i kam përkëthy, edhe reagimi i familjes Arjonit, do më thonë veç e kja ju vullat që do më thonë publiku ka këtë drejt në ato që ka i ka po, atërë mëndaj që është në gjësë shumë i oltë prej motrës se Dionës, mirë po një farë forme motra Dionës është përveqenë producente e Big Brothers dhe është një manipuluse, për thonë kuptimin e lojes, si në kuptimin e keq, edhe arriti që më nxirja është motrën e saj. Kështu që nuk po besaj shumë që ka qenë me të vërtet në gjarja e babajt e tyre. Okej, Diana të regoj në klip, mirë po ajo është frizoj momentin edhe se për mua është e tepërt, për shamull nëse vesh nuk ka po solm me thonë që një prindi ka po solm o shumë shqetësuse edhe është një rranë shumë e madhe nëse e kam përdoj. Fakti që e tha, ka pas të ejtën dhe prej të ejtën së shishtri në spital dhe ishte e hane. Qështu do kja, sepse qësht e dion, banorat në shkrujnë kontrata edhe për mu njeftu gjithë kohës për gjendje në tyre, familjes të tyre në këtë rast. Po, plus pramëtën ka qenë një prime, se sartë pramëtën. Êshtë një javë në pytje. Që të më thonë, është shumë povrejt që është qarët e ndenë sa e motrës dhe Dionës ka qenë që me djerë Dionën prej shpisa dhe e nëzori, mirë po nëse Diona dhe Arjoni e dojnë më të vërtit njën e tjetëre, nuk është që mund një ndalu dhe është shumë e tërshme se pak e pytje dhe inteligencën e Dionës në këtë ras motra e saj, se Diona si ka 12 vjetë që me mësu motra që ka me bo me jetën e saj. Diona është një vajzë rritur edhe merë vendime vetë, nëse e dënë zamrë Arjonin, le qotë jo motra saj, po këtë bota kontër së shumë në ndoj. Që Arjoni një djallë shumë i kujdeshëm, edhe një djallë brenda në shpet që duhet lirësuar për sjeljet. Edhe për ndjenjat e ti që i ka posën, më ndoj që i ka posë shumë sinqerta, se më në atë cakë mujtë me analizu Arjonin si karakter, është me të vërtet një djallë shumë i mirë, shumë i kujdeshëm, që dënë, edhe nuk është që ka shfryzu për interes. Nëse krasoj, jo, që që pa më djetë u qajt pasi që dullë, dhe më thonë me zo. Nëse e krasoj, kushka ka përdor për interesu, më ndaj që më shumë Diona ka përdor Arjonin për loj, se sa Arjonin që ka mujtë me përdor Dionin, sepse na i në mësu në për realit të shodit tila, zagonisht janë femra që janë përdor, është rasti Donaldit dhe Beatrixit, për shumë dhe rast, janë femra që përdorin për meshkujve për loj. Në këtë ras më ndoj që ma shumë e ka përdojrë Diana Arjonin për loj se sa e këndër ta. Tash kur dole. Nëse duhen, nëse duhen për një me, menoj që ka me funksionu lidhja atyre, sepse na dyshimi këna posë dhe lidhën e meritonit me Ilnisën, pa ta janë ende bashkë. Që nëse vërtit duhen, s'ka kusht që i ndohme ndë janë. Fik, s'pajtohme në këtë ras. Erdonit shumë falimderit, këna si që ishim bashkë edhe që diskutum për më treja të show bizit. Shpesoj me të pasë prapë. Pa tjetër, shqime për sërime në gjarët tjera.